Sot, lutu për mes fjales, me David Plat. Efesianve kapitulli 4, vargu 29 thot. As një fjale kej që mos dal nga goja juaj. Por ajo që është e mirë për ndërtimin, si nevojës, që të japë hirë atyre që dëgjojnë. Ky është një vargë mes shumë të tjerve që është shumë praktik të kefesianve kapitulli 4, i cili në inkurajonë të jetojmë si pas frymës, për të ndërtuar të tjerët. Këtu duke të qartë që mënyra se si në flasim, fjalet që përëndia të shiron të dalin nga goja jon, duhet të jenë të mira, për të ndërtuar të tjerët. Fjalet që dalin nga goja jon, duhet të japin hira atyre që i dëgjojnë. Unë duhet ju inkurajoj të mendoni për këtë sot. Nesër, gjithjet në tuaj. Mendoni për çdo fjalë thjesht pyesni. Vlerësoni. A janë fjalët që nxjerrni nga goja juaj, ndërtuese për të tjerët? A u japin ato hir të tjerëve? Le të lutemi që Perëndia të na ndihmojë të flasim në atë mënyrë që u jep hir atyre që dëgjojnë. Ne e dim se sa e lehtë është të themi fjalë që në vend që të ndërtojnë i rrezojnë të tjerët. Në vend që të japin hir, i lëndojnë të tjerët. Ne duam të ndërtojmë dhe të japim hirë të tjerëve, për lavdine e përëndis. Përëndi, ne lutemi të nëndimosh. Ne edhim se fjela jo të thot të kjakobi, kapitulli 3, se gjuash një bot pa udhësie. E vendosur në mes të gjymëtyrve tanë dhe ajo nuk mund të ndezë zecin në natyres dhe askush nuk mund të asbuz gjuhën. Kështu, Ne për ulemi nga kjo dhe kur dhe gjojmë fjalet e kefesianve kapitulli 4, ne kuptojmë se kemi nevoj për ndihme në tënde, që të mos në lejosht të nëzjerim fjalet e qia nga goja jo. Perëndi, në të nga e folura e keqe, nga thashtë të themet dhe shpifjet. Perëndi, në të nga fjalet e thëna me zemërim që nuk nëndërtojnë asë këndë. Zotë, Në ndimo të flasim sot në një mënyrë që i ndërton dhe u jep hirë njerëzve që në rrethojnë. Le të themi fjalë të përshtatshme që të lartësojnë ty dhe që janë të mira për të tjerët. Ne kemi nevojë që ti të na ndihmosh për këtë. Na ndihmo që fjalët tona të jenë të vlefshme për të tjerët sot dhe të mira për lavdin tënd. Në emër të Jezusit, ne lutemi për këtë. Amen.